40-vjeçari Dorian Keqi është arrestuar si autor i dyshuar për vrasjen e ish drejtorit të tensionit të lartë për zonën e Veriut, Sajmir Jaku. Ngjarje e ndodhur më 9 shtator të vitit 2016. Policia e Lezhës thotë se i arrestuari, i lindur në Kurbin dhe banues në Kruj në bashkëpunim me persona të tjerë, e ka kryer vrasjen kundrejt pagesës. Policia sqaron se ka identifikuar porositësit, të cilët dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vepron në qarkun e Lezhës. Autoritetet i kanë identifikuar ata dhe i kanë vënë në hetim, por për shkak të sekretit hetimor nuk bëjnë publike të dhëna të tjera. Dorian Keqi akuzohet për vrasjen në rrethana të tjera cilësuese, kryer në bashkëpunim dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake e municionit. Gjatë kontrollit në banesën e 40-vjeçarit në kuadër të operacionit policor Gjurma, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 21 aparate celular dhe 6 mbajtëse të kartave SIM. Sajmir Jaku, 33 vjeç, ish drejtori tensionit të lartë për zonën e Veriut, u vra me armë zjarri më 9 shtator 2016. Kanë qenë dy persona të maskuar, të cilët kanë qelluar me brishëri automatiku ndaj Jakut, i cili qëndronte në ambientin e jashtëm të një lokali në qytetin e Rrëshenit, vetëm 20 metra larg komisariatit të policisë. Jaku ishte shkarkuar nga detyra vetëm një javë më parë nga ekzekutimit me armë zjarri. Si pasojë e asaj ngjarje mbeti i plagosur dhe gjergj prej nga 50 vjeç, i cili ndodhi në tavolinë me viktimën në momentin kur ndodhi vrasja. Menjëherë pas krimit, autorët janë larguar nga vendngjarja me një mjet që ishte parkuar jo larg lokalit, ku u krye edhe ekzekutimi. Pas krimit, policia gjeti në fshatin Skuraj një automjet të djegur që dyshoi se ishte përdorur në krim. Poshtë makinës u zbulua bidoni i benzinës dhe në të u gjet një gjurmë gishti. Të premten, Dorian Keqi u arrestua për drejtim mjeti në gjendje të dehur. Në polici u morën shenjat e gishterimve, të cilat u krahasuan dhe rezultuan të përputhshme me gjurmën e gishtit që ishte zbuluar në bidonin e benzinës.